السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. كش أش نروق متمير سأيت فرت نروقنا الله جبن غيبرة ميرة وتطوط كون يامر المسلمان. عملت بعفوك من نالا كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه. يا بارئ من يرجى ويرى تفريط زمان. بيبيوتيكا محمد إقبال فرسكاي أصايت بوتون تكست نتماتيك فطارة إسلامي ajo bën përgatitjen e audio dhe video kasetave me po të njëjtën tematikë. Me këtë ligjërat, Hoxha i mirënjohur Zekeria Efendi Bajrami, shpresojmë se do t'ju kënaqë shpirtin dhe se këto fjalë sa do pak do të zbusin zemrat tona. Ashtu që me këtë vepër së bashku të lutem mesin Allahu subhanahu wa ta'ala. مرحمة بكرب طال وعلاه وانشر من جودك مرحمة بكرب طال وعلاه. يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله يا بارئ لطفك يشملنا. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم يسر أمورنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا وتولى أمرنا وفك أسرنا وارحم بعثنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. تداشر غليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكت آية كريم شؤرنان الله علم بمراده نيتم ديسا منو ذم مرم ديسا فريم ننهيا أفيال وتا الله ذو الجلال ذنن كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام duke ju lutë Allahut fuqi plot, Allahut të gjithdijshëm dhe plot mëshirshëm, që ai me mëshirën e vetë, neve si gjunahtarë, pre azapit të xhehenemit të na shpëton, xhennetul firdausin nasib të ne bon. Po ashtu lusim Allahun dhul xhelal, që ai me mëshirën e vetë, neve minutët dhe sekundët dhe frimarjet të cilat i hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me xhennetul firdaus të ne kompenson. Amin. Vëllezër të dashur, sot do t'i themi disa fjalë lidhje me çështjen e femrës, pozita e saj para islame dhe pozita e saj në islam, obligimet e femrës në shoqëri, fitnet dhe akuzat të cilat janë bën femrës në adresë të islamit, dhe disa argumente kuranore dhe sunetike se femra në islam nuk është e nënshmuar, nuk është e përbuzur, por ajo ka meritën dhe vendin e vetë të cilën ja ka dhonë Allahu dhul Gjelal. Pra Allahu dhul Gjelal
një sure nga surët e Kur'anit, e cila është surja më e gjatë pas surës së parë. Pra surja më e gjatë në Kur'an është ajo suratul Beqare, kurse e dyta vjen suratul Nisa, surja ose kaptira e grave. Nuk ka në Kur'an sure të burrave, por ka sure të grave. Dhe në atë sure spjegohen gjër e gjatë çështja e femrës, obligimet dhe detyrat e saj, dhe obligimet dhe detyrat e bashkëshortit ndaj saj, obligimet dhe detyrat e shoqërisë ndaj femrës. Pra vëllezër të dashur, Allahu dhul xhelal thot: "Wa min ayatihi", nga shenjat e urtësisë, nga shenjat e mirësisë së Allahu dhul xhelal, është edhe ajo se ai prej juve ka krijuar bashkëshortë. Litaskunu ileha, këtë e ka bërë që ju të pushoni. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, dhe në mes jush ka mbjell mëshirë dhe dashuri. Inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun, por këto janë argumente dhe fakte për njerëzit që mendojnë. Ndërsa ata që nuk mendojnë, po hallkit i ndëgjojnë, ato trash gabojnë. Ndërsa ato të cilët Kur'anin e lexojnë, Kur'anin e ndëgjojnë, ata gjithmonë fitojnë dhe gjithmonë shpëtojnë dhe kur nuk dështojnë. Pra vëllezër të dashur, këto fjalë do t'i them në pika të shkurta, nga se tema e problematikës së gruas në shoqëri është temë shumë e ndërlikuar dhe ka mendime shumë të gabuara rreth kësaj çështje. Kurse na si muslimon e dim se femra dhe rinia janë dy shtyllat kryesore të shoqërisë, janë dy shtylla kryesore të umetit, janë dy shtylla kryesore të njerëzis. Mu për atë, jo rasisht, armiqtë e islamit kanë dashur që të bënë që rregullime rreth mendimit dhe rreth filozofisë së kësaj shtylle, pra shtyllës së femrës dhe rinis, dhe janë mundu me të madhe, dhe kanë hargju potencialet e tyre duke tentu që në shoqërinë islame të destabilizojnë, pra faktorin nan dhe faktorin rini. Kur këto di faktor dobësohen, kur këto di faktor shfrenohen, kur këto di faktor shkatërohen, atëherë nuk ka për një umet ardhmëri. Pra faktori i parë është nana. Kur themi femra, kemi për qëllim nanën. Ajo është nana e popullit, ajo është edukatorja e generatës. Pra nuk duhet anashkalu këtë çështje, por këto duhet ta kuptojmë në nën dritën e Kur'anit dhe nën dritën e porosisë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Kurani i Kerimi e përshkruaj ti femrën të krijuar me të vetmin qëllim që të ketë harmoni familjare, të gjenë njëri pushim shpirtëror. Allahu dhul xhelal kur dashti e krijoi Adem alaihi salam, pas Adem alaihi salamit krijoi Hazreti Havën. Adem a.s. e krijoj prej tokës si që është e diqme të gjdo musliman. E krijoj prej tokës. Pastaj e vun gjum. Adem a.s. Allahu dhul xhelal e vun gjum. Dhe prej brinë së ti më të lartë, e cila është më e shtremt, krijoj bashkëshorten e ti. Pse prej brinë së më të lartë, se ajo është më afër zemrës. Pra gruaja u kriju prej një pjesë të burrit, e cila është më afër zemrës së ti. E pastaj, njerëzit tjerë i kryoj prej babe dhe nonë. Pastaj, një njeri i kryoj prej nonës pa babë. Pra sa u bon lojet e kryimit? 4. Pa babë dhe pa nonë, kush është? Hazreti Ademi. Prej Hazreti Ademit, është Hazreti Havë. Prej babes dhe nonës, prej qiftit, janë të gjithë njerëzit me përjashtim njoni prej nonës pa babë. Kush është ai? Është Hazreti Isa. Pse Allahu dhul xhelal nuk i krijoi krejt njerëzit në një mënyrë, në një formë? Jo, me këtë dash t'ju tregoj atyre laikëve, atyre pa fe, filozofëve të dështuar, filozofëve që duan të manipulojnë dhe thonë se krijimi është gjë normale, punë e rastit, martohen vetë 7 zane femra dhe lindën fëmijë dhe kjo është gjë natyrshme. Jo vllai dashur, kjo nuk është gjë natyrshme, kjo është gjë e krijueshme prej vet Allahu dhul xhelal. Dhe që të bën me dije se ajo është i fuqishëm dhe bën çka të don, pra krijon njeriu prej tokës. Pastaj prej atij nxjerr bashkëshorten e tij.
Pastaj prej atyre dyve krijon shumë fëmi. Dhe pastaj prej atyre krijon shumë njerës që s'ka numër, sa njerës kanë jetu dhe sa do të vinë në këtë ruzullin të kësor. Pastaj, për me ju bo me dije, se Allahu Dhulgjelal mund të krijon edhe pa qift, edhe pa martes. Nuk është vetëm ajo formë, vetëm ajo rrugë, pa Allahu Dhulgjelal krijon njeriun prej nanës pa babë. E ta shka do thush, kjo është gjanë e rastit, jo vlajdashur. Osh fuqi Allahu Dhulgjelal, i cili krijoj Hazret Isën prej Merjemit pa babë. Pra jef alu ma jesha, a i bon qka të donë dhe a i krijon si të donë. Oshtë Allahu Dhulgjelal. Kure krijoj Hazreti Havën prej brinë se Hazreti Ademit, kure kur zgjuhu prej gjumi, kure pa një njeri pran ti. Tha kush je ti? Tha unë jam Hava. Po pse je ti? Tha të pushojsh ti me mu, se Allahu nuk të len vetë. Se vetë është vetëm një. Pra vetë rinë vetëm Allahu Dhulgjelal. Ndërsa njerëzive ju krijoj qift dhe ju krijoj familje që ato të pushojnë në ta. Ja e ju hënasë. I teku rabbekumu ledhi khalekakum min nefsin vahide wa khaleka minha zaujeha wa bethe minhuma rijalen këthira wa nisaa. O njërës, keni frik Allahum i cili ju krijoj prej një frime, prej një njeriu, prej një personi, prej ati krijoj bashkëshorten e ti dhe pastaj ushtu numri i njerëzis. Pra këto e në disa spjegime para prake, që të kuptojmë se si Allahu Dhulgjelal, kur dashtit ta krijoj njeriun, e kryoj në këtë formë. Kur dashtit ta shumoj numrin njeri, e shumoj në format të ndryshme, që të binde njerëzit se këtë e bon vetëm Allahu fuqiplot. Pra vëllezër të dashur, çështja e femrës o shumë e ndihshme në shoqëri, dhe nderi i femrës o shumë i ndihshëm në islam, dhe jo rasisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij para vdekjes, në porosin para vdekjes tha usikum bis salati wan nisa, ju la testament namazin mos ma merrni në përkamb dhe keni kujdes femrën. Vasjeti fundit ishte kjo, vëllezër të dashur. Pra, nga kjo kuptojmë se femra ka vendin e vetë të merituar në islam. Mirë po për fat të keq, femra është në mes di të kundërta mes vetë. Njona është jeta është frenuar perëndimore. Ketra është ngulfatja e femrës nga disa zakone që nuk pajtohen me islam. Dhe çdo çështje që nuk pajtohet me islam, për neve duhet të llogaritet e huaj. Na nuk duhet ta pranojmë si tonën. Allahu Dhulgjelal femrën e ka dalluar në disa çështje nga mashkulli për nderin e saj. Edhe vetë krijimi këtë na e tregon. Pse Allahu Dhulgjelal nuk e krijoi Hazreti Havën prej tokës? A i kishë mundësi pasi e krijoi Hazreti Ademin nga toka, mund të ta krijon edhe Hazreti Havën? Jo, Hazreti Ademi krijohet nga toka, sa a i duhet të punon tokën, a i duhet të ndërtonë si përfaqen e tokës, a i duhet të ketë fuqi pjesë nga toka, kurse bashortja e ti nuk i ka këto obligime. Por ajo krijohet nga vetë njeriu, se ajo është krijuar për të prodhu njerës. E për të prodhu njerës, duhet ta ketë një natyrë të ngroft dhe të shkepur nga vetë njeriu. E ato të cilët thonë se jonë të barabart, dhe punën të cilën e bon mashkulli mund ta bëj dhe femra, ajo është gabim trashanik, të cili nuk e pranon islami, se punën të cilën e bon mashkulli, jonë punë të forta, jonë punë të randa, jonë punë të ngarkuara. Ndërsa punën të cilën e bën femra është punë e natyrës së urtë, është punë e mëshirës, është punë e ndjenjave. Se do të ishte shumë gabim, vëllezër të dashur, nëse punën e femrës ja japim mashkullit ta bën dhe punën e mashkullit japim femrës, siç bëhet sot në pjesën më të madhe, pjesën dërmuese të tokës. Pra, ku është qëllimi? Mashkullit japim traktorin të lavron, japim traktorin të ngarkon, japim bagerin, buldozherin të gropon, japim kamionin të vozit dhe të transporton, ndërsa femrës, si që japim këto punë janë të randa, se ajo është krijuar për një çështje tjetër, e tash, ja të shofim mashkulli, mund të abon punën e femrës, qalom babës djepin dhe fmin qalom ati, dhe ti thomi tash ti laje, shpërlaje, ruje mos qaje, mos vritet, temperaturën shqyqo e mirë, subhanallah. Sa kish me duru? Ne i kemi në praktik. Shumica për juve janë prindës, i kanë pa prindët e vetë, ose e dinë ato. Subhanallah, fëmija kur qanë natë,
Cila është fjala e babës? Fëmiju qalë pranë nanës dhe babës. Puna e nanës është ta mare me vete, t'ja afron qumshtin, ta përgdhel dhe ta shuje. Cila është fjala e babës? Fjala e babës është ja shuje, ja dil për jashtë me gjithat. Ja ndale, ja hec, dilni për jashtë, se unë jam i lodhët. Po t'je i lodhët, se t'i ke qenë punë. Dhe ti nuk je i pregaditur për ta ndalë këtë të mos qalë. Ki e ka një fenomen tjetër. Pra Allahu dhe Gjelal, shikë është ka thënë Kur'an, Khaleka dhekara wal untha, wa inne sa'jekum leshetta. A i ka kriju gjinin mashkullore dhe atë femrore, dhe gjdo njonit ja ka dhonë detyrat si pas natyres të ti. Gjdo njonit ja ka dhonë detyren si pas natyres të ti. Me ja dhonë babës ta loj fmi një tre dit, ish bo pishmon pëse ja ka falë zoti. Ha? Subhanallah. Se nuk është i natyres. Pra edhe femra nuk është një natyres tjetër. Ajo është e natyres për të cilën Allahu dhul gjelal e ka kriju. Pra dhe zër të dashur, femra është akuzu në krishterizm, është akuzu në jehudizm, është akuzu në shumë filozofi, është akuzu në shumë libra qiellor të falsifikuar dhe kështu kanë gabuar. Me përjashtim Kur'ani Kerimi ja ka dhonë vendin e vetë. Kurani Kerim ja ka dhënë vendin e vet femrës dhe një sure të Kuranit e ka quajtur sureja e grave. Dhe Allahu dhul gjelal e ka ndëgjuar një grua prej Arshi Allah. Ajo duke ju anku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për bashkëshortin i cili në pleçni e la gruan. Tha jeti për mua haram si kur nana ime. Shkoj kjo të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha ja Rasulallah, sa ishim të ri, kishte nevoj për mu, i linda fëmi, ja rita fëmit, tash nuk ka nevoj, tash më ka vu mu në vendin e nanës, më ka bo haram, dhe thot ti e haram për mu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk kishte përgjigje, sa i nuk fliste nga ndjenjat e vet, nga këndi vet, por ai priste argument dhe fakt dhe ajet kuranor. Vjen Gjibril alaihi salami, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thuja ti njeriut se non e ka vetëm ato të cilën ajo e kalin, ndërsa këtë e ka bashorte dhe në të logarit si bashorte dhe të mos gabon. Kështu ja tërhoqi vërejtjen Allahu dhul gjelal një ashabit pejgamberit në përmes Gjibril alaihi salamit, që ajtë mos e domton bashorte në vetë. Ani sosh plak, se njerëzit pak kur plakin fillojnë t'i bëjnë disa punë të cilat nuk dakordohen. Pra edhe të ri kur janë disa i bën në aspektin tjetër punë që nuk dakordohet Islami. Pra vëllezër të dashur, Omeri radiallahu anhu një dit duke kaluar rrugës me disa shok të ti, u ndal një grua plak po e ban pyetje, po polemizon, po diskuton, po bisedon me Hazreti Omerin. Ato njerëz që ishin me to u larguan pak dhe e pritin. Mirë pa ajo bisedoj pak më gjatë, Hazreti Omeri ka hapsyt, ja ka vu veshin dhe ndëgjon. Masi e kryti biseden ajo, aj e përcjeli me urci, pastaj e përshëndeti dhe vazhdoj rrugën. Kur u taku me shok të vet i than, ja emir el mu'minin, po qpate ti more, kohën tënde të shtrenjtë të hargjësh, duke ndëgju një plak, duke ndëgju një grua. Valë, cila ishte ajo gruhe vëzër të dashë? Ajo nuk ishte dhe një artiste, nuk ishte dhe një këngëtare. Ajo ishte një grua plak e thjesht. Por Omeri radiallahu anhu tha, ju më të thoni mu që të mos e ndëgjoj këtë grua? Këtë grua, Allahu e ka ndëgju prej në arshjalo. E që kam veti për mu mos e ndëgjoj? Pra e ndëgjoj se kjo është ajo gruja e cila ju anku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe Allahu dhul gjelar për këtë zbriti ajet kuranor. Dhe tha, ka dësemi Allahu ka ulelleti të gja dilu ke fi zaujiha, wa të shteki il Allah. Allahu ka ndëgju fjallën asaj, e cila është ankun për burin e vetë. Allahu e ka për cilë, pra të shanku ti për burin e vetë, Allahu këtë e ka për cilë. Pra Allahu dhul gjelal e ka për cilë një femër duke u anku ajo në tokë, aje ka për cilë në arshjallon. Pra vëllezër të dashur, Allahu dhul gjelal në ka prun shembol në Kur'an për besimtarët. Ai nuk është as pejgamber, nuk është as ashabi pejgamberve, por ajo është një grua e cila është maltretuar nën udhëheqjen apo nën komandën e burrit të vet tiran, diktator, ai ka qenë Firauni. Pra Allahu dhul gjelal në Kur'an thot, daraballahu mathalan lilladhina amanu mara'ata fir'aunin. Allahu dhul gjelal për muslimant, burra dhe gra, pleq dhe të ri, për të gjithë ka pru shembl, nëse dun të jenë të durushëm në dinin e Allahut,
Ne të marrin shembull nga një grua, ajo është gruaja e Firaunit. Ne të marrin shembull nga ajo, ata që s'kan durim në din. Ne të marrin shembull nga gruaja e Firaunit, e cila për çdo herë ai që e donante, për çdo herë që e torgjonte, për çdo herë që e rrahte dhe azap e bante, asaj ju parafitirofte një vill në xhenet, edhe nuk e ndite dënimin dhe ndëshkimin dhe qitekin e Firaunit. Por thonte Rabbi ibni li indaka baytan fil janna, o Zot ma fal një shtëpi në xhenet. Kështu pra, për hir të Allahut duronte dhe thonte ma fal një shtëpi në xhenet, dhe Allahu dhul xhelal këtë grua e ka pru shembull për durimtarët në Islam. Pastaj një grua tjetër më njëherë, wa Maryam ibnata Imran, dhe Maryami bija e Imranit. Pra, grua e Firaunit na e ka pru si shembull për durim, ndërsa Maryamin na e ka pru si shembull për pastrim moral. Se ka qenë shumë e pastër, dhe Allahu dhul gjelali ka dhone vlat ajo duke mos u martu, dhe pastaj e akuzun që i futët dhe than, pinga këtë fëmi ti ka e more këtë fëmi, ti nuk e martuar, pra e akuzuan me qëndërim. Allahu dhul gjelali e pastroj, a e dini si e pastroj? Se ajo bon një shenjë dhe tha, fol një këti, mos më fol një mu. Tha pyt një këtë, e kish në prehen Isën a.s. Tha mos më pitni mu, se unë s'kam koment për ju, se ju nuk mirë një vesht, ju nuk e dini që ka dënë thot fuqia Allahut, se unë ju tham, Allahu ma ka falë këtë e vlatë e pa bur, ju nuk besoni fuqinë Allahut, pra besoni fjallën e këti. E ngriti krijet Hazreti Isa dhe tha, inni Abdullah, tha unë jam rob i Zotit, fëmiu i posa lindur. Sa ishte lind Hazreti Isa, Allahu dhul gjelali dha leje të fol dhe ajtë të dëshmonë se është rob i Allahu. Pra kështu e pastroj Allahu dhul gjelal Hazreti Maryamin nga akuzat e shifutve. Pra në ka pru shembel neve si muslimon në aspektin e durimit për din për Allah, në ka pru shembel gruën e Firaunit për Asien, ndërsa për pastrim moral në ka pru Hazreti Maryamin, e cila ka qenë shumë e ndershme. Pra vëllezër të dashur, Allahu dhul gjelal në shumë ajete kuranore i ka përmend meshkujt bashkë me femrat dhe anasjeltas. Në një ajet kuranor thot, men amile salihan min dhekerin au untha wa hua mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kush është ai që bën një vepër të mirë, qoftë prej burrave ose prej femrave, prej grave, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, ne atyre do t'ju japim një jetë të lumtur, një jetë fatlum, një jetë të disponuar, walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, dhe na për punën e mirë kemi të shpërblejmë ma mirë se ata që kanë bënë. Pra Allahu dhul gjelal do t'ju shumë fishon punën e mirë me të mirat e tij. Kujt? Meshkujve dhe femrave. Men amile salihan minkum, nga mesi juaj, min dhekerin au untha, qoftë burr, qoftë grua, qoftë mashkull, qoftë femër, që do të thotë nuk i pakohet o vllai dashur. Punën e mirë të cilën e bën femra barras me burrin e saj, nuk ja pakon Allahu dhul xhelal të mirën, pse ajo është femër. Por në disa raste ja ngren gradat dhe derexhet, se ajo ka shumë obligime. Megjithatë, fal namazin, agjeron Ramazanin, edukon familjen, pregadit shpinë, pregadit qetësinë e burrit të saj. Allahu dhul gjelal e gradon me gradat e larta. Në ajetin tjetër, kur disa femra i than pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, Allahu dhul gjelal po i përmend meshkujt në Kur'an, s'po na përmend neve, neve grave s'po na përmend. Allahu dhul gjelal që e Gjibril alaihi salamin urgentisht që ajtë thot, innel muslimine vel muslimat, vel mu'minine vel mu'minat, vel kanitine vel kanitat, vel mutesaddikine vel mutesaddikat, vel saimine vel saimat, vel dhakirin Allah e këthiran vel dhakirat. Subhanallah, i përmen digjini, besimtarët dhe besimtarët, muslimant dhe muslimant, mu'minet dhe mu'minet, ata që kanë friga Allahun nga digjinin, ata që agjënojnë Ramazanin, ata që përmendin Allahun, pra pa diferencë në gjini, por të gjithjon të barabat. A dini ku është dalimi? Dalimi është vetëm në ndarjen e detyrave. Pra kjo nuk është zulumi femrës, por i kanë bo zulum femrës ato që e kanë manipulu, ata që e kanë mashtru, që kanë thonë na ja japim të drejtën femrës, ndërsa ato femrën e kanë ngulfat, ato femrën e kanë bo robë
e kanë bo mjet për t'i shitë robet dhe teshat e tyre, vetëm për reklam, ndërsa kur të plaket, askush nuk kujdeset për to, nga sa ajo nuk ka pregadit kujdestar për vete. A dini pse? Sa ajo nuk ka pas kohë të edukoj fëmi që të kujdeset pleshni. Nuk ka qeni kujdesur që të lindë fëmi dhe të edukon fëmi që ata të kujdeset në pleshni. Pa ajo ka qeni shfrenuar, e pastaj mbaron jeta e asaj e brengosur dhe në shumë raste në vetvrasje. Në shumë raste në perendim, jeta e njerëzive mbaron me vetvrasje. Mrenda 100 viteve, vetvrasja ka fillu para 100 viteve në perendim 6%. Në 6% kanë bëhë vetvrasje. Ndërsa tash kam rinë në 30 deri në 40 që bën vetvrasje. Bilen perendim, kanë formu shoqata, kanë themelu shoqata me vetmin qëllim. A e dini si e ka emnin ajo? Ju ndihmojmë të vdisni sa ma lehtë. Na kemi shoqata të cilat themi, ju ndihmojmë të jetoni ma lehtë. Ju ndihmojmë të shkolloheni ma lehtë. Ju ndihmojmë të jetoni dhe të shkolloheni ma lehtë. Kështu janë shoqatat në Islam. Në perëndim kanë formu shoqata dhe ju zyrtarizu shoqata. Dhe kanë zyrën të vetë. Dhe zyrtarizu në qeveri, në shtet, me të vetmin qëllim, që kur të vije njeriu që t'i humbë shpresat nga jetë e kësaj bote, e ngren telefonin, e lip shoqatën, vjen shoqata, e bën pagesën në shoqatë, ato e pregadisin litarin, ja vënën karrikën për fundi, mas jë nënshkruun dhe pagun shërbimet, ja hekin karrikën dhe vdes. Pra shoqatë për t'i varë njerëzit. Shoqatë të regjistruara për t'i varë njerëzit. Ata të cilët trumpetojnë në perendim se atje i ka drejta dhe femna, atje i ka ndonë të drejt mashkullit të kurorizohen burë me burë. Kjo është e drejta femnës në perendim. Të kurorizohen femën me femën, zyrtarisht, dhe burë me burë. Kjo më, a ka më prishje mas kësaj, o vlezër të dashë? A ka më shfrenim, që njerëzim më të mathë se kjo? Nuk ka më, kjo është fundi i shfrenimit. Dhe këto janë signalet e shkatërimit. Dhe këto nuk janë fjalët e mia, po vetë njerëzit e perëndimit janë të thonë se kultura dhe civilizimi perëndimor është duke perëndu. Kultura dhe civilizimi i perëndimit është duke perëndu dhe shpejt dhe të perëndon nëse nuk zgjohet dhe t'i kthehet dinit të Allahu Dhul Gjelal. E vetë një rrugë për shpëtimin e perëndimit është pranimi islamit. Nëse jo, ka më shkatru. Këto e në deklaratat e vetë atyre, vetë sociologve, psikologve, të filozofve, të perendimit, janë këto, pra këto thënje dhe këto deklarata. Nërsa ne si muslimon, a ka nevoj të uhazojmë diqë për tyre? Po, na nuk jemi kundra. Na jemi për ato që të uhazojmë prej perendimit teknikën, teknologjin, terminin, rrugët e pastra, pastërtim, po jo edhe traditat e tyre. Jo edhe alkoholin, jo edhe bigjozin e tyre, jo edhe shfrenimin e femra dhe meshkujve të tyre, jo dhe kurorizimin e tyre në mes të njojnë të zgjini. Pra vëzër të dashëm, Allahu Dhul Gjelal shumë qartë të punë i ka spjegu. Na elhamdulillah jemi musliman, na e kemi katalogu në shpëtimit, na e kemi mjetin e shpëtimit, ajo është Kurani Kerimi. Allahu Dhul Gjelal shumë pastër në ka thonë, ja beni Adem, o bita Ademi, kad enzelna alejkum libasen juari sauatikum warisha. Unë për ju kam kriju mbules, tesha. Juari sauatikum, që ju të mbuloni trupin e juaj, të mbuloni vendet e turpshme të juaja. A me kaq? Jo, warisha, bile zbukurim. Ju kam dhon juve tesha për zbukurim. Pasi të veshish teshat që e mbulon auretin trupin tënë, pastaj ka tesha me të cilat e zbukuron trupin tënë. Pra, tesha e zbukuron trupin e njeriu. Nuk e mposhtnon, nuk e nënçmon. Me gjitha ato, çka është tash devijimi? Devijimi është se femrat kujtojnë se kur ajo veshet, është e mbrapambetur dhe nuk është e bukur. E Allahu Dhul Gjelal thotë verisha, edhe tesha të bukura dhe femra e mbuluar është më e bukur me qinda mi herë se ajo e zbuluar. Por, për cilin është e bukur ajo që s'është e mbuluar? Për ata që i ka vu syza dallash i ka vu. Ka vu syza kontra.
si ka vusizat normale. E dini pse, ju ka prish motori. E kur prishet motori, kur prishet mjeti mrenda, nuk ban drite dhe jasht. Drita s'kan fajo në regull, drita të kerit, po ka të prishur diçka ka mrenda. Pra syt jo në regull, po u ka prish zemra, dhe syt ja tregojnë të bukur atë lakuriqen, ndërsa atë mbuluarën, e logarisin mbra pa mbetur, dhe jo të bukur, sa që për fat të keq, në mesin tonë, në një autobus me njerës tonë, hipin di vajzat të reja të mbuluara, disa djemë të ri talen djemë të muslimanve, me zemra të prishura, me zemra të devijuara, me sy të qaruar të balit dhe të zemrës, a dini që ka ju thonë shokve vetë, ngrihni be lironja vendin që ti në plakave, lironi, qohuni lironi vendin që ti në plakave, se kishe dhe disa të reje qira në kanë, pa ato ishin të reje, di pse, se ato rishin baras me to në autobus, duke u mbajt kinë se në autobus, ha? Duke u shtinj kurse në kalabëllëk, e me këto nuk ju kanë venon, se këte janë të mbuluara, po jo që ti ndërojnë se këte janë të mbuluara, motra muslimane, janë të ndershme, lironja vendin, po thojnë, ngrini lironja vendin që ti në plakave, se vetëm plakat mbulohen. A kështu do me thona? Vetëm plakat mbulohen? Jo, vlojdash, mbulohen muslimane. Nëse plaka e ka fars mbulesen, në disa raste i lejohet asaj, që të mos mbulohet bashkë si kur e reja, kurse e reja e ka fars obligim pre Allahu Dhulgjelal, që të mbulon trupin e saj, dhe të mos bahet mjet i shejtanit. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, inna nadhrata sahmun min siham iblis, shikimi i femrës huaj, që s'është i lejuar ta shikosh, është një plumb prej plumbave të iblisit. A di çka është plumbi? Nëse të vjen një plumb në trup më dhash Zoti, të sakaton, po ka gjasa dhe të vdes. Mirë po, ki plumbi iblisit, ki plumbi shejtanit, nuk shpon trupin tënd, nuk plagos trupin tënd, plagos zemrën tënd. E me bo me të ratë disa plumba në zemrë, e di shka bohen, prishet zemra. Kur prishet zemra, prishet syni, prishet mendja, prishet trupi, prishet duar, prishet krejt. Kur prishet zemra, e di shka ndodhë, shfrenohet njeriu. Pashtë Zotin vlajdashën, nëse një njeri një herë shikon, edhe një herë shikon, gjitha to shikime, jonë plumba në zemrë, në imonin e ti, qka ndodhet pastaj? Ndodhet që regullime, ndodhet shkatërime, prandaj Allahu Dhulgjelal në Kur'an, jo tërhoqi vërejtjen muslimaneve, besimtare dhe tha, wala jadribne bi ergjulihin, luju aleme ma juhfine min zinetihin, të mos i përplasin këmbët e tyre, nga se ato atëherë bajshin zinxhir dhe halka në këmbën e tyre. Në fund këmbëve te ashti i këmbës vinshin zinxhir dhe kur ecshin ato bëshin zhurmë. Allahu Dhulxhelal thot, mos i ngacmoni meshkujt me zinetin e juaj të mbuluar. Edhe zineti i mbuluar ngacmon mashkullin e huaj. O motër muslimane, mos i përplasni këmbët që të ndihet zhurma e zinetit tuaj. A ku mbeti që të mos shifet zineti juaj? Pra edhe të ndihet është haram. A të duket? Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, ai njeri që shikon trupin e femrës së huaj, që shikon me qëllim, me qëllim, pra duhet patur kujdes vëllezër të dashur. Shikimin e trupit të femrës së huaj të mos e shikojmë për zdyti. Pse thëmë për zdyti? Se herën e partë të del parasyve, ule kryet, mbyllisit, mundohu të mos e shikosh se është plum në zemër. E çfarë është dënimi atij? Çfarë është dënimi atij mashkulli që me qëllim shiqon femrën e huaj? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, në ditë të mahsherit, atyre në sy do t'ju shkrihet plumb. Atyre që kanë pa me qëllim femrat e huaja. Zoti na ruajt prej kësaj fitne, vëllezër të dashur. Çka tha Ahmed ibn Hanbeli? Ahmed ibn Hanbeli kur i ran syt në këmbën e një femrës që ja ngriti era teshën e saj, ju duk këmba deri në asht. Çka boni Ahmed ibn Hanbeli? E ngriti robën e ti, i mbuloj syt dhe tha, a mono Zot çka mbrina? E mbrina kohën e fitnes. E mbrina kohën e fitnes, tha Ahmed ibn Hanbeli. Çfarë fitne? Se një grua nuk kish pas kujdes që ta shtërngoje teshën e vet, që nëse frin era, të mos i duket koci kamës. Si shkon e kujdeshme, pra tha, kjo grua është fitnexhije. Dhe kjo kohë është kohë e fitnes, se gratë mon nuk janë të kujdeshme që të mos i zbulohet trupi i saj. O vëllezër të dashur, ku jemi neve? Kush na mbashtroi neve kështu? Kush talli me neve? Ju e dini kush, a nëse thëm kush, na e dim. U tallën me neve çifutët.
u talën me neve të krishterët, derisa të na bëjnë neve barabar me ata, që të mos kemi ne mbules në familje tonë. Ata u talën me neve, luajtën majtap me neve, na prun neve derin këtë shkallë, na prun derin këtë shkallë, që të mos brengoset baba, kur vajza e ti del prej shpije hakare, të mos brengoset burri mashkulli, i cili ka thonë vetës burë, të mos brengoset kur bashortja e ti del prej shpije, e që a shofin zbukurin e saj edhe halkit, pra nuk e rullë bukurin e saj për vetën e ti. Bukurin, ajo është bashortja e ti, na nuk gabojmë, kemi për qëllim, pra të mos duket bukuria e femrës muslimane në syjt e huaj, se Allahu Dhulgjelal tha fela ju dhenë, se mjekësia ka konstatu, se femra kur burri huaj e shikon, i banë dëmë në shëndetin e saj. Syjt e burri të huaj, janë të dëmshme kanë rezatim, që e dëmton shëndetin e femrës, kur e ka pa burri huaj. Na kemi thonë edhe diçka tjetër. Allahu Dhulgjelal e ka kriju natyren e femrës që ajo të ban ari, po nuk e dëmton. Ndërsa mashkulli, si të veshën ari, nuk ka imunitet. Bartja arit në trupin e burit i ban dëm në shëndet. Pse? Se Allahu Dhulgjelal nuk e ka pregadit trupin e mashkullit, nuk i ka vun aparat që t'ja largon rezet e rezatimit të arit. Ndërsa, femrës nuk i ka bon imunitet në trupin e saj, që mos ta dëmtojnë syjt e huaj, po që ta mos e dëmtojnë syjt e huaj, asaj ka thënë bulo trupin. Pra që kjo është mburoja. Mburoja që të mos dëmtohet femra nga syjt e huaj, është mbulesa. Pra një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kishte smundje me të cilën e humbte vetdijen dhe bite për toke. Po çka ishte më keq? Se ajo kur e humbte vetdijen, e hiqte shamin prej koke. Shkoj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tha, ja Rasulallah, unë smuhem dhe humbi vetdijen. Kur i humbi vetdijen, qka është me e keqja? Shqyjo vlajdashu. Ajo nuk e kishte shumë dertë pëse humbi vetdijen. Po gajlen më të madhe e kishte ajo hekshamin. Dhe unë nuk e di ku gjindem, ku jam, kur e humbi vetdijen, e hekishamin për koke. Ka gjasa të jetë do një buri huj nga të meje, e të mi shef flokët e mija, ja Rasulallah. Lutja Allahu Dhulgjelal të më shoron nga kjo smundje. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, motër muslimane, si të dush, i lutëm Allahu Dhulgjelal të të shoron. Ama nëse don duro se me këtë fiton gjenetin. A dini shka tha, tha ja Rasulallah, pra unë dhe të duroj smundjen, ani se humbi veten, Allahu dhe të më shpërblen. Ama lutja Allahu Dhulgjelal, që kur ta humbi vetdijen, të mos e hek shamin. Subhanallah. Pra smundjen dhe ta duroj, ani se humbi vetdije, ani se bi, ani se vritem, ani se e thej enën, ani se bojdam në shpitime, këtë dhe ta duroj se për këtë dhe të më shpërblen Allahu Dhulgjelal. Ama nuk mund ta duroj, ja Resulallah, që unë kur ta humbi vetdijen ta hekshamin, këtë s'ma duron zemra, imani im, nuk ma duron. Edhe nga smundja, ka pas frikë se ajo e hekshamin. E sa jonë të smundra sot, disa motra tonat që ato vullnetarisht e hekën shamin, ata nuk janë të smunda që e humbin veten, po janë të smunda që e humbin ndoshta edhe imanin son në fes në udhëbila. E humbi imanin se kjo është gjunah i kebajr, kjo është gjunah i madhë, vëllezër të dashur, kjo është mbashtrimi shejtanit. Pra shejtani nuk ngopet duke e mashtru muslimanin. Njonin e mbashtron të mos falje, të mos falje, të mos falje, që ti trashet guha kur dvit ta jep emanetin, ta dorëzon shpirtin, i trashet guha dhe se thot shahadetin. A dini pse? Se se ka fal namaz. Ai qetri ka rrenj, ai qetri ka vjedh, ai qetri ka shiqu haram, dhe duke vazhdu që ajo mund bëhet të shkak që kur dvit son në fezi, ti trashet guha dhe të mos e thot shahadetin dhe të shkon pa iman. Pra, shejtani është mjeshtër i rrezikshëm. Allahu Dhulgjelal në Kur'an në ka spjegu se Adem a.s. kur i boni shpifje dhe fitne dhe vezvese që aj të hanë prej drunit të ndaluar, a di ku ishte qëllimi? O vëllezër të dashur, me dorë në zemër, qëllimi i shejtanit ishte që Hazreti Ademi me Hazreti Havën të hanë prej drunit të ndaluar, dhe kur hangrën prej drunit të ndaluar, ju fluturun teshat të cilat i kishin me vete, që kishin bulu turpin dhe trupin e tyre, dhe ju duk vendi i mbarës dhe ngajtën së shpejti të marën gjethe prej drunëve të gjenetit dhe të mbulojnë trupin.
Së shpejti, se pre ati ju dul mbar janë mejdan. Pra shejtoni kish për qëllim që ta shtin Hazreti Ademin me Hazreti Havën, të han prej ati druni dhe të del mbar janë mejdan. Pra kjo është qëllimi shejtonit. Pra ndë Allahu Dhulgjelan na ka tërhek vërejtjen ka thonë, ja beni Adem, la jeftinennekum shejtanu kema akhraja e bëvejku minel gjenneti, lijen zia min humath libase huma. O bita Ademit, mos ju mbashtroj shejtani, sikur i mbashtroj prindet e juaj, dhe qëllimin e realizoj, ja u hoqi teshat. Pra qëllimi shejtanit është të i hek teshat e muslimaneve prej trupi. Qëllimi final është të u hek teshat prej trupi. Lëzër të dashur, këto e bën nga mos vedia, se po ta din ato çfar ëmbëlsie ka hijabi, çfar ëmbëlsie ka mbulesa e trupit, ato kur nuk do ta zbulonin trupin e vet. Po i ka mashtru shejtani, i ka mashtruar miku, në përmes të mjeteve të informimit, në përmes të reklamave të tyre, lloj-lloj modeli, sa ma lakurishte e trupi, aq ma e përparuar ajo femën e cila veshet me to, por përparimi nuk ka në zbulim të trupit, por parimi është në mbulim të trupit dhe në edukatën shpirtërore, në edukat, në shkollim, në arsim, në përparim, në urtësi. Allahu Dhulxhelal, kështu ka thonë bre vëllezër të dashur, pejgamberi kështu na ka porosit, pra, për fat të keq, femrat të cilat nuk e mbulojnë trupin, na duhet t'i lutemi Allahu Dhulxhelal, t'jo pastron trunin e tyre, ta kuptojnë realitetin, t'jo pastron zemrën e tyre, ta kuptojnë mashtrimin e shejtanit. Lezër, është një artiste egipçase, ka qenë artiste me famë, e ka hecë gjithë botën, e shfrenuar me pasuritë madhe, para pa numër, dhe ajo deklaron pasi është udhëzu në islam, thot nuk kam lonë qytet dhe krye qytet, me renome në botë, që se kam vizituar, dhe kur nuk kam pushu ndo një hotel, përveç se me 5 yje, dhe gjithmonë kom shku me truproje, gjithmonë kom pas truproje, mirë po asë njëherë shpirt nishtë nuk jam konë rahat, asë njëherë s'kam tjene disponuar, a dini kur jam disponu, kur m'ka udhëzu Allahu Dhulxhelal, e kom lon artin, i kam lon filmat, i kam lon fliçtirat, e kam bulu trupin, e kam bo haxhin, e pastaj kom dal në bot, jo të shetitem, po të thiri në rrug të Allahut, ti thiri femrat në perëndim se shpëtimi dhe lumturia dhe kënaqësia është në islam dhe ajo deklaron dhe thot nga që kjo goj që deri tash se kam përmend Allahun kam fol shumë fjalë të ndyta kur kam fillu ta përmendi Allahun Dhulxhelal nga fjalët e kësaj goje shumë gra të famshme të perëndimit janë udhëzu dhe kanë pranu islamin dhe tash jom shumë e kënaqur kisha qenë gabim në xhehalet. E ka kuptu se ajo është gjehalet, ajo është ignorancë, jeta është frenuar o vlezër të dashur, është ignorancë, është mbra pa mbeturi, për parimi është në urdhra të Allahu Dhulxhelal. O vlezër, pra ne kemi për obligim, na të gjithë, që i kemi thonë vetes bura, kemi për obligim të i këshillojmë vlezërit tonë, që të i këshillojnë motrat e tyre dhe bashortet e tyre dhe bijat e tyre, ta ndëgjojnë Allahun Dhulxhelal, ta respektojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se mjaft ka manipulu botën, e ka marrë në përkëm femrën, vallahi e ka shfrenu, dhe femra shkaku i mbytjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shtu ka thonë, nuk ja u kam lënë një fitnë matë madhe umetit tim pas vdekjes time, matë madhe se dashurin e dynjans dhe femrën, femra, ka thonë fitnja më e rrezikshme, nuk është fjala për gjithë femrat, është fjala për femrat të cilat nuk kujdesen për shëndetin e tyre, nuk kujdesen për dinin e tyre, nuk kujdesen për moralin e tyre. A dini vëllezër të dashur, se mbytjet më të mëdha që bëhen janë shkaktar femrat, mbytjet, a di cilat mbytje janë ato? Abortimi, o vëllezër të dashur, abortimi, që mbi 40 në perëndim, mbi 40% të femrave abortojnë prej moshës 15 vjeçare deri moshën 17 vjeçare. Abortojnë, e nxjerrin fëmin me dhunë. Disa ulemo kanë për shembull ka thënë abortimi i ngjan fritit të papjekur në degën e pemës. Pash Zotit, kur friti kokra në degën e drunit të saj, kur këputet malet, a kur pjeket, a kur është jeshil? A kur pjeket, thonim,
Kur pjeket, be kur pjeket, bjen miniher hazër, sa ta prekisht tjetë ndorë. Shif sa let, friti prej degës vet, qashtu lindet fëmiju prej nonës vet, kur pjeket, kur bohet normal për të lind, Allahu Dhul Gjelal të thumë me sebile jesara, Allahu Dhul Gjelal ja qelë rrugën se u ka pjek, ndërsa para se të pjeket, para se të lindje femra në mënyrën normale, qka bëjnë, shkojnë abortojnë. A di si është ajë, si kuraj që mundohet ta këput pëmën para se të pjeket, nuk putet, a? E shkatron duke këputur, e then degën, e prish fritin, që ashtu është shembulli i abortimit. Por që është më e keqja, se nëse abortimi bëhet para 4 muaj dhe 10 ditve, është një lloj mbytje, një punë ndaluar, ndërsa te ata që zbesojnë Allahun Dhul Gjelal, kjo nuk i frigon, po ne flasim për ato që kanë frikë Allahun Dhul Gjelal, që të mos e përdorin abortin. Mirë, po ku të mos e përdor abortin, nëse ajo ka mbetë 7 zone, jo zyrtarisht, ka mbetë 7 zone në mënyrë ilegale, e pastaj aborton. Me milion, me miliona, me miliona fëmijë abortohen në perëndim. Pra, a nuk janë këto mbytje? A nuk janë këta mbytje të njerëzive? Këto janë mbytje. Pra, a nuk është femna shkaktare për mbytjen e fëmijëve, për mbytjen e fëmijës vet? Ajo shkaktare. Si erdhi deri tajo? Erdhi prej shfrenimit, pra zbulimi i trupit, ndeja në për kafiqa, ndeja pa kontrol, në mënyrë demagogjike, jo demokratike, në mënyrë të shfrenuar, pra me miliona aborte në perëndim. Nga kjo smundje, Allahu Dhul Gjelal e ka shpëtu umeti Muhammedin. Pse? Se femna muslimone, vajza muslimone, nuk i reket këtyne punve të shfrenuara, pa ajo pret martesën në mënyrë ligjore, pas të i martohet, mbetet 7 zone, lind fëmijun, si kur atë fritin e pjekur, kur e të put prej drunit të saj, pra vëllezër të dashur. Femra është shkaku i cili lejon të bëhen të çoroditje, pra ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, fitnën më të rrezikshme që ja akumulon umeti tim është çështja e femrës. Pra çështja e femrës të shfrenuar e pa edukuar, pra ne jemi përgjegjës për këtë punë. Nuk lejojmë ne vëllezër të dashur të akuzohet femra në emën të Islamit. Asesi, njëherë njoni bënin një pyetje, tha, pse pra femrat mas vdekjes ishin më thellë në varr? Pse ishin më thellë? Ai qetri më herë tha, se dina, pse ato kanë më shumë gjunahe. Thash, jo vëllai dashur, por femna hin ma thell në tokë, nga se Allahu Dhul Gjelal e ka garantuar ashtin e saj, zgudzon të preket ashti i saj edhe mas vdekjes nga duart e huaja. A ku mbeti të preket nga duart e fliqura, që s'ju takon të preket? A di që ka ndodhi në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? O vëllezër të dashur, një delegacion prej fshatrave lartë, beduinve, pa të ardhë Medine që të pranojnë islamin. Në mesin e tyre ishte edhe një djalosh i ri. Mirë, po duke kalu natën në për Medine, kaloi pranë një gruas dhe ai ngati dorën dhe preki trupin, vetëm e preki trupin mbi bules. Ai u frigu dhe u largu, edhe kjo u frigu turpnu, edhe vazhdoi rrugën vetëm e preki. Ke kujdes o vllai dashur, kur të hipish në autobus, ruaju. Ruaje dorën tënde dhe mos preke trupin e femnës për ujë. Ruaj sytë, mos i ngul ta shiqosh se ka më ushkri plumb në synin tënd ditën e mahshirit. Ke kujdes, e preki me qëllim femrën e huaj mbi tesha. Nesër të shkun të pejgamberi që të besatohen, ti besatohen pejgamberit që kanë pranu islamin dhe pejgamberit të je besatojen musliman. Mubaja a. Kur shkun të pejgamberi, hinë rend ma pleçt, e pasta i erdi rendi ma të rive, i erdi rendi edhe që këti djaloshit e cilje preki një femër të huaj mbi tesha. Kur erdi në rend ki e ngati dorën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jarzoj dorën, poshta ty nuk të pranoj në islam se prome preke një gruet huj. Nuk të pranoj në islam. Ti nuk mund të jesh musliman. Subhanallah. I kallëzoj Gjibril alaihi salam i pejgamberit se ki e ka prek gruen e huj, mëse pranon din, mëse pranon islam. O dhe zërë të dashur, a na pranon Allahu Dhul Gjelal neve në këtë din kështu, a? Atëhera ju frigu, u turpnu dhe tha, ja Resul Allah, pranom ti mu, ma jep fjallën se jam muslimon, unë dhe ta dëshmoj shahadetin, do të betohem para te dhe para Allahut, se kur mo një pun të tilë nuk e përsëris. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, a ma jep besën se mo nuk e përsërit? Se ajo është një traditë shumë e fliqur, pra ne mos thot njone, a më nëherë unë vetëm e shiqoj, a? Vetëm një herë ja heksinin, bila i qitri thot po, po pse ka kriju Allahu?
E ka kriju be vlla shifse, ka falë bukur, e ka kriju për ta shiqu. E, shiqo tash, qka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njonit kur shkoj tha ja Resulallah, une pranoj islamin me një kusht. Tha fol, tha të mapsh leje se epshin tim sa ne frenoj, unë duhet t'jemi lirë në aspektin e epshit. Se në ndali veten, une duhet shkoj i lirë me gratë e huaja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, men njëherë kam me t'leju. Kam me ta dhonë këtë drejt, ta pranësh islamin, edhe të hecish si dush ti me gratë e huaja, ama me kusht, ti të pranësh që edhe halki të hecin me nënën tënde. Tha, ja Resulallah, tha, tha me kusht, edhe halki të hecin me gruën tënde. Tha, ja Resulallah, tha, hesht, me kusht, që ti të pranësh halki të hecin me motrën tënde, halki të hecin me vajzën tënde. Tha, ja Resulallah, për këtë se pranon askush. Tha, demek ti se pranon për halkin. Për vete e pranon, ha? Pastrohet tha zemrën. Atëherë tha, ja Resulallah, pash Zotin, në këtë moment, puna ma e urejtor është për mu, ta shiqoj një femën të huaj. Ma e urejtor, ma e padashur. Se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem pastaj, o Zot, tha, pastroja zemrën nga kives. Allahu dhul gjelalja pastroj, dhe kimo në jetën e vetë, as që kështë shiqoj ndo njëherë dhe një femën të huaj. Ha? Amo ja dha gjelponën e duhur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem. Ja dha pelicilinin e duhur. E këti gjali, çka i tha pastaj? Tha po, nëse ma je besën, se mo nuk dhe ta përsëritish. Atëherë tha ja Resulallah, unë mo nuk e përsëriti në jetën time. Atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem pastaj e ngriti dorën, tha, ama dorën ta bëj për hajër islamin me kusht që ti këtë mos e përsëritish. Vëllezër, pra ne kujtojmë se haram është vetëm zinaja. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha el ainu tezni, tha zinaja e synit o shikimi. Zinaja e synit o shikimi. Ebu Hurajra e ndali një grua prej xhamie. O vëllezër të dashur, prej xhamie ndali se nuhati nga ajo parfimi. Tha motër, ku ja ke mësuar? Tha në xhami. Tha s'lejohet. Nuk lejohet në xhami në këtë mënyrë. Shko tha hiç parfimin prej trupit tënd, andaj eja në xhami. Kur nuk lejohet parfimi në xhami ku gratë jesin mrapa dhe nuk përzihet, a lejohet në darsëm me një tavolinë? A lejohet? A nuk hidhrohet Allahu dhul gjelal? Valla Allahu dhul gjelal hidhrohet, Allahu dhul gjelal hidhrohet, pejgamberin nuk dakordohet në këto punë, Allahu nuk është razi. Pra ndaj një punë që nuk është razi, Allahu nuk duhet të jem razi edhe ne si muslimon, edhe motrat tona, edhe bia tona si muslimane, nuk duhet të dakordohen në këto punë në të cilat nuk dakordohet Allahu dhul gjelal. Bilat ngranjen e pemës shumë herë kemi spjegu, Allahu dhul gjelal në Kur'an thot se pari shejtani dha vezvese Hazreti Ademit, se pari hongri Hazreti Ademi, pastaj hongra dhe Hazreti Hava. Pra nuk fajsohet femra për do punë të cilat e kanë fajsu filozofit më prapështane, por femra ka përgjegjësitë madhe para Allahu dhul gjelal. Femra ka përgjegjësitë madhe në dinin Allahu dhul gjelal. Sa ajo nuk është gjysa e popullit, femra është nana e popullit. Pra femra është nana. Nëse nana nuk ka është edukume, nëse nana është mësu të rije natën jashtë shtëpis, ajo si do edukoje fëmijë, si do edukoje nesër vajzën e vetë, si do ta edukon ai babi cili nuk ka është i kufizuar në moral, si do ta edukoje generatën. Pra ato që janë të edukuar ja kanë pa sherrin, natëm ja kemi pa hajrin, këti dini, na e ka rujt familje, përveç islamit dhe përveç musliman, që kanë familje në sofrën e tyre, nuk ka që tërkush vëllezër të dashur, sa atje ulet baba han vet, nona han vet, edhe në restoran kur ulen pagun si cëli për vete, edhe në restoran si cëli pagun për vete. Pra kështu është frenu bota, kështu është ngatru bota me përjashtim të muslimant. Kujdeset e vladi për prindi, kujdeset për gjyshin dhe gjyshen, knaqet gjyshi dhe gjysha me nipat dhe mbesat. Atje nuk ka gjyshi dhe gjysha, ai nuk e din fëmin e vet ku e ka, se kur në plaket e qojnë dom nuk ja din adresën, dhe ka ndodhë që ka vdek njeriu në shtëpi, mbas një jave, lagja, banesa, ndërtesa, kanë di erën e gjenazës, dhe kanë lajmërum polici dhe kanë thuj derën, e kanë gjithë të vdekur para një jave. Se? Se s'ka eduku e vlatë për të kujdes për to në pleshni, për vëllezër të dashur, elhamdulillah. Që Allahu dhul gjelal na ka dhon këtë din, na ka dhon këtë fe, na ka garantu si meshkuj, si femra, kur, si cëli të drejten e vetë, në mështë të jese te për juve, kur ne përmendim që është tjene mirasit, ku shansht aj, i cili e zbaton urdin Allahu dhul gjelal dhe ja e për hisen e vetë,
pra motrës, ose ja jep hisën e vetë, bie së ti, pra Allahu Dhulgjelal, në trashigimi e kalon gjysë. Pse? Se ajo gjenë edhe të burri vetë mbrojtje, gjenë edhe të burri vetë kujdes, me gjitha to gjysën e merë dhe prej babës, që të dihet se edhe ajo është e asaj familje, e çështje tjera të cilat Allahu Dhulgjelal e ka bo të barabart femnën, në çdo aspekt, nuk godzon baba, gjalli ti blenë, Tesha të re e vajzës të mos i blen. Nuk guxon baba të kujdeset për shkollimin e djalit e ta lënë bazdore vajzën. Nuk guxon baba të kujdeset për dasmën e djalit e ta lënë bazdore vajzën. Pra të gjithë janë të barabar në çdo aspekt me përjashtim në ato që ka bë dallim Allahu Xhelal për shkak të natyrës së femrës. Po Allahu Xhelal e ka gradu, e ka nderu femrën, nuk e ka ngarku femrën të punon punën të cilën e bën mashkulli, se atëherë do ta ngarkonte mashkullin ta bën punën e femrës, po i pari që do të jep të dorëheqje nga puna e tij do të ishte mashkulli, do të thonte amën, merre se këtë punën sa ne kri. Pra, Allahu Xhelal sicili t'ja ka dhënë detyrën e vet, sicili t'ja ka dhënë obligimet e vet, sicili t'ja ka dhënë gradat e veta, dhe kjo është pra në pika të shkurta pozita dhe vlera e femrës në Islam, vendi i merituar i femrës në Islam që s'ja ka dhënë askush tjetër, po ne si musliman të mundohemi ta vëmë sicili në vendin e vet, të mos e teprojmë, të mos jemi ekstrem në asnjë aspekt, po të jemi në binarin e Kur'anit dhe në binarin e porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili para se të ndron jetë na kalon vasjet, na kalon emanet, namazin ta falim rregullisht dhe gruas të mos i him dërhak. Grua është nana, grua është bashkëshortja, grua është motra, grua është bija. Muslimani duhet të ketë kujdes për femrën në shtëpi të tij, se përndryshe është i pari i cili do të hyjë në xhehenem, ai i cili nuk kujdeset për moralin e familjes së tij, ai e ka emrin dejuth dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha ai e ka vendin i pari në xhehenem, Zoti na ruaj. Ndërsa ai i cili kujdeset për nënën e tij, xhenetin e ka në fund kanëve të nënës. Ai që kujdeset për bashkëshorten e tij, e ka xhenetin të garantuar. Ai që kujdeset për motrën e tij, ka xhenetin të garantuar dhe sikur me bo xhihad. Ai që kujdeset për femrën, për vajzën e tij, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha për fund, miqdja e atyre që kanë femna, që kanë vajza dhe kujdesen për bijat e ty, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush i rrit tre vajza me nder, me edukat, i shkollon dhe me nder i marton, të edukuara e ka fitu xhenetin. U ngrit një grua tha, ja Rasulullah, po nëse i ka di, tha edhe ai që i ka di. U ngrit një grua tha, ja Rasulullah, po vetëm një femën, vetëm një vajzë e ka pas, e ka eduku, e ka shkollu, me ndere ka martu, dhe atje dua për të kanë bon, se aje ka pregadit për dirë të huaj, nuk e kanë malku, tha aje grua, po nëse vetëm një, ja Rasulullah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, edhe aj musliman dhe ajo muslimane që e kanë pas një bitë e vetën dhe me faqet barë dhe kanë zirë për shpije dhe njerëzit lutën për të pse e kanë eduku, edhe aj e ka fitu xhenetin. Pra edukimi femrave o shkas për ta fitu xhenetin. Inshallah Allahu Xhelal na mundëson duke unis prej vetes ton që nanëhert jemi të edukuar, pastaj të edukojmë bashkëshortet tona në frimën islame, të mundohemi të edukojmë vajzat tona, gjemë tonë, bijtë e bijat tona në frimën islame, dhe të mundohemi që të jemi të edukuar i tërë gjemati, e gjithë shoqëria, pleqet ri, meshkuj dhe femra në binarin islam të edukohemi dhe me islam të shpëtojmë nga çdo telashe kësaj dunjoje dhe me Kur'an Allahu Xhelal të na ndriçon jetën e kësaj bote, natën e vorrit dhe urën e saratit. Allahu dhul gjelal të nashëqëron Kur'anin në Gjennetul Firdaus. Allahu dhul gjelal për hirë të dinit që e duam, për hirë të familjes që kujdesemi, të naruan nga çdo vështirësi e kësaj bote, nga azap i gjehnemit, dhe të nabon nasib Gjennetul Firdausin. Gjazallahu anna sejidena Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem bimahu ehlu, wa akhiru da'wana en ilhamdulillahi rabbil alemin. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور يا دار وي
الصيحة أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفلقة الجميع ويا منغصة السرور يا دار ريحة أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور قل قف بنا ربا واغفر لنا تغابن في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور أأخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور أثنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور ألطف بنا ربا واغفر لنا طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور ألطف بنا ربا واغفر لنا أنت تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور ولعل طرفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور ألطف بنا لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله